Partizani është gati për debutimin në UEFA Champions League. Turi parë kualifikues dhe për balë sot do të ketë Bate Borisov, skuadrë nga Bielorusia, me shpresën për të nisur mbarë dhe për të vijuar ëndrën, për të ndjekur ëndrën europiane, pse jo për të shkuar në grupet e Conference League. Ani gati për shisur, edhe një tjetër. Restart, rinisa me këtë top që luhet pikërisht nga Antilevski. 4-3-3 në skemë, skuadra e Bate Borisov. 4-4-2 Rom. Paktën ai pozicioni da Silva që pan grafikisht do të jetë ndoshta pas dyshës. Është vërtet me këtë vendosje pozicionin ripozicionimin që bëri da Silva tani. Besoj që është një Mungon Denis Laptev, është i 15 tek zona. Arritu të largojë Saliu. Da Silva tani, ku do të shkojë Partizanit, është edhe Cara, shërbehet për të topi. Cara, shërmarje, Deni Cara! Nuk arriton el shërbote për gjithë duhet, i ka shpëtuar ai shansi mrekullueshëm Partizanit. Vjen shikontares bieloruse. Vjen krosi i rrezikshëm i bielorusëve me kokë. Ky moment i vështirë në duart e me të udhën dhe aty bëri performancë shumë të mirë. 16 ndeshje clean sheet i themi. Po papsuar. Papsuar. Cara. I thjet Cara. Cara, godeta, qëndrore në duart e portierit Kudravec. Tjetë të ative rëzikshme në... Kudravec, Gromiko, numri 10, numri 5... Zani do të limzitovi pak u shpet, se deklarojmë pas e... Rapaj, Rapaj, i mrekullosht të topi për Murataj, në qëndër, Cara nuk arrindot! Në to shtyllën e parë, Rapaj, është aty, mund të provojmë të djathë Rapaj! Jashtë e djata, ka një godinë të mirë, por ishte pak e sforcuar. Të dhurua të kthej mbrapa dhe më pas tentonte. Edhe marrja dhe është ndeshja pa rezultate pas pushimit. Duhet pranojmë se e treta në total. Ka luajtur me strukën, ka luajtur me ballin. Topi tek Adroi në krahun e djathtë bën gati krosin me kopë Meti. Edhe një tjetër me Meti. Rapaj, Rapaj. Jashtë për çeli. Është duk. Në minutën e 16. Bielorusët tani po vuajnë, realisht po vuajnë. Po vuajnë dhe nuk po dalin dot. Diagonalit shkurtër portieri. Hapi Mrsidja dhe me diagonalin gjatë pastaj krahun e kundër e gjen. Ndron krejtësisht krahun e lojës, son tek Koncevoj. Një tek Koncevoj, ju kombinimi rrezikshëm kjo goditje dhe shpëton mrekullisht parti top gjatë të krahun e majt dhe i tëri veprim individual. Problemi është përsëritur në vit. Është vërtet. Kisë si pano qirë konë bjullë mirë apësirën e ti. Rezikuam shumë, jo, ishin trajektorën e topit, në qëmë se top trajektorën. Nuk arin do të Gromiko Nechaev, Malkevich, krosi rezikshëm dhe këzona, mundë si është kryqyër të një përbate Borisov, që godes jashtë tjetër mundësi me numër 80 Koncevoj. Ose bjullurësit jo më kote përmënda në... Nuk mund të luajmë shumë gjatë. Pavarësi se po tentojmë, presojmë lartë. Ba e, shkoj të do të rekuperuar Murataj! Jashtë Valentino Murataj! Lëshon një prerë me të majtë e minutë se vojtë. Me këtë top të vjedhur këtu, mjartë bukur, rifiton topin dhe lëshon të majtën. Shkoni se sa pranë ka galuar. Greqiko. Të janë levizet të rezikshme. Koncevoj, jetë Koncevoj, me të djathën, kam përshtypjen ishte një topi devijuar që përfundon në anën tjetër. Gati krosi Malkevic, tek shtylla e dytë, Pano Qirko. Murataj. Mba, rëtullimit i Kristian Mba! Sa prangolit! Sa prangolit Kristian Mba! Tendi edhe kryesorit. Sinqerisht edhe unë mendova se ishte devijim. Se mënyra si u futë topi. Mënyra si topi, po. E shojmë këtu të përsëritur. Po, 100% korn. Kristian Mba. Si këtë surmi tani, Rapaj. Goxha bëllun, goxha forca, aty në sfush, njës të edi Carën. Ka vetëm da Silber në kraun e majtë, duhet da zidhin vetë. Duhet fundet një kunder një. Cara, një kunder një me Koncevoj. Arin të martë, duhet i të kakëndi. Unë bëjtë si, bërë. Dhe kjo kros. I lartë me kokë, mundësit Cara, dhe topi shë aty, godet, Mehmeti, qëfar mundësie, minuta 26, Partizani përsërin, me Mehmeti që fiton topi përsërin me sfush, mba,
Mba dhe njërë jetër i topi. Mba! Jasht i devijuar kontinit nga nuk po ndimon. Po t'ja sjellim fali. Jo, gjithsesi Mba po bën diferencë çdo dy luftim, duel, 1 kundër 1, po merr top, po bën marrje dhe po kthehet dhe po godet. Po rapaj. Me këtë krosa, Da Silva! Dhe Teddy Cara! Realisht po shpërdorim shumë e brisht, sidomos në fazën mbrojtëse apo edhe në 20 metra të fundit skuadra e Bate Borisovit. Realisht në të gjithë kampionatin që lan pa Ballkani Ilirdajës bën rezultate. Do të jetë loja është ndalur, por sigurisht që duhet theksuar që në skuadrat realisht për mendimin tim 4 kanë shans e Europa Ligës. Pra eksperjenca më e madhe me Sheriff Tiraspol. Po është vërtet. Skuadra që eliminoi Rapaj. Në një lojtar më pak skuadra Partizani, kthehet edhe Mehmeti Murataj. Një tjetër Valentino Murataj. Topi tek Rapaj kërkon gjithmonë hapësirën për goditur Rapaj. I vjen në duar portierit Kudravec, por kërcënon portën. Minutën e 41. Minuta para raste. Normal, nuk mundet ta mbani të dy skuadrat në ritmin e 25 minutave të para apo 28 minutave të para. Raste do ta stash, shkelboj topin Kudravec. Mbyllet pjesa e parë 0-0 për skuadrën e Zekić, goxha superior nga Cara, nga Mba, nga Rapaj, i cili ka qenë goxha të rrezikshëm, por ka munguar goli dhe kjo është ajo për të theksuar Nevil. Është vërtet, kemi shpërdoruar shumë. Po të ishim pak më të qetë apo më masa tani ndroi. Jep okein e tij. Krosi i lartë i rrezikshëm dhe shtylla e dytë, Çirko. Çirko bën mrekulli. Bën një mrekulli dhe më pas ndëshkohet Partizani e pabesueshme minuta 58. Bëri një super pritje dhe më pas tentativën e dytë. Topi shkon majt. Dy lojtarë që kërcejnë nuk arrin as kusht ta kapitullojnë me kokë. Krosi koncevojt. Nativa e Markevic me kokë dhe më pas goditja e sulmuesit kryesor. Ke kjo situatë skuadra Partizani që shumë e gjatë. Meti duhet filloj të luajë edhe pak më lart, duhet hypi që të rikuperojë topa më shumë. Ndërkohë i fokusuar Iglitare. Tara shiri të top. Kros tek shtylla e parë me kokë, Tara tek shtylla e dytë pastaj. Murataj realisht qofse është e studiuar kështu, vërtet komplimenta skuadrës Partizanit. Mënyra se si kalon topi me kokë nga Murata tek Cara është për të diskutuar, por që është punuar besoj që po, se krosi është i shkurtër dhe Murata e ndodhej aty ku. Edhe një herë shkoni marrje. Ekzekutim perfekt. Ekzekutim perfekt do ta kishin zilit gjithë filmuesit. Është një mesfushor, por është kapiteni i skuadrës Valentino Murataj. Shtara, Generos Grezdan. Rasti ideal për Grezdan. Ka përball Gjimo, Grezda me të majtën. Kër tentoj shtyllën e parë, nuk ja. Është mbyllur në barazim kjo sfid me skuadrën e Bate Borisov që arriti të realizonte e para në minutën e 58 me Anti Lepsi, sulmues i saj kryesor dhe 8 minuta. Është vërtet, pristim një kundërshtar më të fortë për Partizanin. Unë mendoj që Partizani dominoi, jo me një diferencë të madhe, po dominoi si në zotrim topi, po edhe në territor.